forcën dhe hyrë së shpejt në bashkëpunim me punëmbarët e rënies, ka luftuar për orë të tëra në rrjedhën e lumit Kir për të bërë të mundur nxjerrjen e trupit pa jetë turistit çek, i cili ndodhet pikërisht me një grup çekësh në këtë zonë për zhvilluar turizëm e me pas për lundruar pikërisht mbi lumin Kir, por ky lundrim ka rezultuar fatal për to. Një riçe ka humbur jetën në lumin Kir të Shkodrës. Varka me dy turistë çek është përmbytur teksa lundronte në lumin Kir në komunën Postrib, në zonën e Dukagjinit në Shkodër. Dy të rinj, një djalë dhe një vajzë, pjesë e grupit turistik, të cilët kishin zgjedhur të vizitonin Shqipërinë, ishin shkëputur nga grupi dhe po lundronin në rrjedhën e lumit Kir në momentin kur varka është përmbytur. Si pasoj, vajza ka mundur të dalë pa pësuar ndonjë dëmtim nga lumi, ndërsa trupi i djalit është gjetur i pajet disa orë më vonë, por deri më tani është bërë pa mundur nxjerrja e tij nga lumi, nga polumbarët dhe forcat e reneas. Në këtë zonë, lumi Kir ka intensitetin më të madh të rrjedhës së tij, si pasoj edhe e shkrirjes së dëborës. Për këtë ngjarje ka reaguar dhe Federata Shqiptare Rafting, e cila veçon se për të shmangur përsëritjen e ngjarjeve të tilla, guidat sportive e turistike duhet të ofrohen nga subjekte të lishme dhe të licencuara nga Federata Shqiptare Rafting për organizimin e këtyre itinerareve sportivo-turistike. Sipas federatës, zbritja e turistëve çek në lumin Kir është bërë pa shoqërimin e guidave profesionale dhe të licencuara nga shteti shqiptar. Federata e Rafting kërkon bashkëpunimin e institucioneve përgjegjëse shtetërore në ruajtjen e sigurisë së ushtrimit të rafting. Për një raport nga Kiri Dukagjinit, Elvis Naboli.